Odise Paskali, artistët e Jonit dhe mureve të gurta, është ekspozita që do të qëndrojë çelur në Galerinë e Artit në Sarandë për gjatë fund vitit dhe javëve të para të janarit. Ekspozita e kuruar nga Zana Varvarica është pjesë e fondit të Galerisë Kombëtare dhe prezanton 49 vepra të 47 autorëve të Shqipërisë Jugperëndimore. Veprat në pikturë, skulptur vinë në gjinitë e kompozimit, portreteve, peisazheve dhe përcjellin përjetime shoqërore që prej periudhës së pavarësisë e deri në epokën e artit modern. Çdo ditë më shumë kemi vizitor, sidomos nga Brazili, lidhur me veprat dhe promovimin e tyre. Neve kemi ndërtuar një projekt, një program të rekomenduar nga Galeria Kombëtare sipas kuratorit, që çdo ditë vërtet vinë zërësit nga të gjitha shkollat, që të bëhet edukimi tyre pavarësisht në mënyrë se si të shikohet një vepër arti. Autorët e prezantuar sjellin stile e mjeshtëri të ndryshme, si dhe frymën e shkollave të artit ku kanë studiuar, që nga akademitë e Romës, Athinës, Pragës, Moskës, Parisit, përveç shkollës shqiptare të artit. Mes veprave dallojnë portretet e Naim Frashrit, Ismail Qemalit, Isa Boletinit, Skënderbeut, por edhe tematikat e punës, peisazhi, natyra e qetë. Autorët si Odise Paskali, Muntaz Drami, Janaq Paço, Xenofon Dilo, Dashamir Çuberi, Aristid Loli, Kreshnik Xhiku, Lefter Çeko, Nestor Jonuzi, Hektor Dule, Arben Bajo, Edmond Gjikopulli dhe të tjerë, sjellin një memorie të përjetimit ndër vite të historisë dhe zhvillimeve, forma konvencionale dhe karaktere unike.